Fola me Kristalin. Çka tha? Më tha, muj me marrë Tevidën në punë, po veç kështu sa me bo përvoj. Po thua. Po, tete, shumë janë të bo pare me qëto sene, dije. Që Tevide grimerja. Tevide make-up artistja. Po që je me mnef lek, me shtu lek, rroje, Qa? filera, botox, sa ke. Shtë tete, vallojnë shumë pare janë të bo, dije. Pare shumë tete s'po katastrofë. Ha, S'kam kohë e shtroj biznisin. Ku? Qysh, mëre tete, që ajo të thonë? Pa, që ke baneze jotja? Po, i ti. Po ti veç ja bashkan gjetë senet që aty një qoshës edhe marketingun hazër e ki në për mure. Po thu këtu me boa? Po, këtu. Për barak, për barak, kam teta. Shumë mirë, veç një më të tetës në salon, unë tash bisedoj. Po, ishte- Bisedoj me s'është firma. problem. Dhe Ti, them, he, ku, ha? Një pa ta baj një pasqyre tetës, Po, ti- vynë ato i tetë. E zhvillon ti tete, kur dush tani anis aty e për biznes të madh. Kur... Të mës, kur gjo para saj, tak, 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 kur gjo pas me ditë, a more vesh. Ti a pe që unë griva ke? Gjashtë. E ta që shpja e bajmë i tetë. A po pranon? Unë e gjithë pranej, gjithë të të mitë. 30% e jam jashtë. 10 sa dush i ki, 10% bel është. Ti, ja, mos e bë bërllak që ta shtete unë mu të re kejtë, që ta është mos mu bo kjo punë Po heq. i ti, t'ja peshe çfarë krize është, janë rritë çmimet. Sa po thu? 5%. Hajde u kry. Hajde. Të dashur talepe, Aleksi i ka pas nëntë qenush. Nëntë. Pra vëmendje. Aleksi i ka pas nëntë qenush. Katër prej këtyne qenushve kanë qenë të bardhë, ndërsa sa kanë qenë tjerë të zi. Koncentranu hej. I koncentrum jam. Pra, katër edhe sa bëjnë? 4 edhe 100? A ke mirë? Katastrofë. Koncentro, koncentro. Hej. Katër edhe... A ke mirë? Jo, gabim, ketë. Pse? Unë jam të pas punë me fëmi. Po po edhe sa bojnë? Fëmi, nuk e di. Pse s'ja ka përsa se kanë qillu? Do me thonë edhe 400 të bardhë, edhe sa bojnë 9. 28 nëntori. Ja hoqën Ka krejt. të qoj në shtime. Në një shtime qoj. Pse, shka kanë Shtime qoj, rregulloj, atje ka repart që i rregullon këto punë, ene bjen mi prap, dhe najsi në vazhdim. A heq heq, a? A be hiq kur nisen nuk din këto. Katastrof. A ko në shkollë tjetër në ekstra në shtime? Kërkun nuk ka, veç në shtime. E për vlune jam për shkollim, për karrierë, për shkencë, për dije, për të tanat. E për vlune jam kom për shkollë. S'ka, pa shkollë nuk ka, as qeni s'hanë pa shkollë. Këtë kanë mrri me shkollë, doktor Rugova, ato qeta, iglitare, të gjithë kanë mrri me shkollë. O, as qeni s'ju hanoj në unë. Am ka hangër mu në herë qeni. Jo, se jam pa shkollë. Edhe baba jam ka në mbrë Zoti e veraft ato inshallah. Që më la pa shkollë se o konë xhahil qafer o konë. Do një një shka pjo thamë. Me bo mos ma kap logjikën. Se këta logjikën s'pe kapin, senin elementar. Në unë i del kamionit për para. Qa s'di mi e thamë. Vazhdoni arsimimin dhe shkencën. A tha benon, i del një me kamionit për para. A mu du të mja gjithë një kamionera. Han të atet. Ho, te mi di! Katastrof tetës. Shumë keq. S'po dojnë Sabia sen me shkollë katastrof, s'pjav da heq. Tete, as mus ma ka dash shkollën, heq kërë jam ko. Ja. Ta teta! Që ka ma hek si me dërë! Apo da, apo da! Shaki! Jo, se di që am gjatë tete. Hej, Ti të... Veç merr shishëm diçka. Nashta. Ta hongë. Tete, fola me Kristalën. Çka tha? Më tha, muj me marrë Tevidën në punë, po veç kështu sa me bo përvojë. Po thua. Po, tete, shumë janë tu bo pare me qëto sene, dije. Që Tevide grimerja. Tevide make-up artistja. Po që gjë me mneth lek, me shtu flek, rroje, Qa? filera, botox, a kre. Kështu tete, vallojnë shumë pare janë tu bo dije. Pare shumë tete s'po katastrofë. Ha, S'kam ku e ushtroj biznisin. Ku? qysh, mëre tete, qa je tu thonë? Po, që ke banese jotja? Po, po, i di. Po ti veç ja bashkangjet senet që aty një qoshës edhe marketingun hazër e ki nëpër mure. Po thu këtu me boa? Po këtu. Për barak, për barak, kam teta. Shumë mirë, veç një të tetës në salon, unë tash bisedoj. Po, ishte- Bisedoj me s'është firma. problem. Dhe Ti- them, he, ku, ha? Një pa ta baj një pasqyrë tetës. Po, ti- Vynë ato i tetë. E zhvillon ti tete, kur dush tani anis aty e pa Veç biznes të madh. Kur Të mës, kur gjo para saj, tak, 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 kur gjo pas me ditë, ka mërë vesh. Ti e pe që unë griva ke? Ashtë. E ta që shpja e bojmë i tetë. Apo pranon? Unë e gjithë pranaj, gjithë të të ditë. 30% e jam është. 10 sa dush i ki, 10% bel është. Ti, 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 mos e bë bërllok që tash tete unë mu të re kejt, që tash mos mu bo kjo punë Po heq. i ti, ti a beshe çfarë krize është? Janë rritë çmimet. Sa po thu? 5%. Hajde u kry. Hajde.